وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا
قال أسلمت
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة وَإِنَّ
اهدنا الصراط المستقيم
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال دليل تقام الله سبحانه وتعالى أتى قال دروي ذا التفريدين دين ذا فالي كركوي صلوات ذا سلام طوما يدرين داشوري طوما محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokve ti, dhe gjithë atyre të cilët e pasojnë në rrugën e ti, deri ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, jemi së bashku në këtë muaj të bekuar, në këto ditë dhe në këto net të fundit, ku jemi duke kaluar qaste të këndshme ibadeti, jemi duke u munduar të realizojmë adhurime tonë dhe Allahut Azza wa Jall me shpresë dhe me lutje që Allahu Azza wa Jall ibadetet tona të ne pranon. Është shumë e rëndësishme që se cili prej neve t'i parashtron vetë vetes pyetje, a jemi duke arrit qëllimin i cili kërkohet gjatë këtij muaji të Ramazanit? A jemi duke e arrit qëllimin? Kemi hi në Ramazan, se cili prej nesh e di gjendjen e ti si ka qenë. Se cili e di si ka hi në Ramazan. Shtrohet pytja, a do dalim prej Ramazanit ndryshe? A do dalim prej Ramazanit me shpresë që kemi arrit qëllimin? Cili është qëllimi, a do të arrim knacinë Allahut Azza wa Jalla? A do të fitojmë rahmetin Allahut Azza wa Jall? A do të arrim që të dalim prej Ramazani me gjunahet falura? Sa është e rëndësishme? Sa është e rëndësishme për se cilin prej nesh që të mundohemi gjitha këto ibadetet të cilat i bëjmë, të shpresojmë që në përmjet këtyre ibadeteve Allahu Azza wa Jall në i falë gjunahet tona. Është shansa ma e mirë, është momenti ma i mirë, është mundësia ma e mirë, është mënyra dhe dita dhe nata ma e përshtatshme që se cili prej nesht mundohet që të ndryshon. Sa prej neve që ndoshta kemi hi në Ramazan, para Ramazanit nuk i kemi falë 5 kohë namaz. Prej në Ramazan e tutje, ne i japim besë Allahut Azza wa Jall që ma nuk do të lau namazit. Sa prej neve ndoshta kemi hi në Ramazan dhe kemi qenë të ngarkuar me gjunahet të mdhaja dhe se cili i di gjunahet e veta. Mirë po prej në Ramazan, une i cili jam marë me kamat, jo, fund është për mua. Une i cili jam marë me bigjos, une i cili kam hi në për pastore, une i cili kam hi në për kazino, une i cili pasurin time kam shfrytzuar në haram. Prej këti Ramazani, prej kësaj dite, edhe prej kësaj nate, fund është. Une i cili kam bo gjunahet në dhajan dhe Allahut Azza wa Jall, ka qenë që ka qenë e kaluar edhe gjithë jemi gjunaqar, mirë po prej tash e tutje, jaj. Me i dhanë besë Allahut Azza wa Jall, o sot, o kur. Nëse jo sot, kur dyrët e gjenetit janë të hapura, dhe dyrët e gjenemit janë të mbyllura, dhe shejtanët janë të prangosur, nëse jo sot, kur. Kur të mbyllen dyrët e gjenetit, e kur të hapen dyrët e gjenemit,
E kur të lirohen dhe të fillon lëvizja dhe aktiviteti i madh i shejtanëve, atëherë ne do të ndryshojmë dhe do të përmirësohemi. Nëse jo sot, kur është momenti që secili prej neve të mundohet dhe këtë muaj të bekuar ta merë me bereqetin e saj, që insha Allah, kur ta kalojmë dhe ta përfundojmë këtë muaj, të kemi fest, mirë po fest reale, fest vërtet, dalim prej këti muaji me gjunahet falura. Kjo është shumë e rëndësishme. Një ditë prej ditëve, katër besimtarë të mëdhej të këti ummeti ishin ullë në qabe, jashtë kohës së namazit dhe bisedonin në mezvete, diskutonin në mezvete. Ishin ata njerës të mëdhej të këti ummeti, Abdullah ibn Omeri, Urwa ibn Zubejri, Mus'ab ibn Zubejri, njerës të mëdhej të njohur të ditur në mesin e gjithë këti ummeti. Ishin duke diskutuar në mezvete, Mus'ab ibn Umejri ju thot atyre, a kishi pas dëshirë, a kishi dasht ju diçka që në këtë moment ne të kërpim prej Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall të ne plotëson atë. Tham sigurisht, se cili prej neve ka dëshira, se cili prej neve ka kërkesa, se cili prej neve ka lutje, cilat janë lutje tona, cila është lutja jote, cila është kërkesa jote, cila është dëshira jote, than fol ti o Musa, pasi e fillove ti, fol ti i pari, çka kishe dasht prej Allahut? Musa i tha, unë kisha dasht në dynja, Allahut ma mundson, si jam tu një njeri i thjesht, të bëhem wali, të bëhem pris i Irakut. Atje në Irak të mbajnë mund të parin, maj madhi i Iraku t'jem une, të bahem një njeri i madhë. Dhe pas një kohë, Allahu jam mësoj. Ky Mus'abi, pas një kohë ka qenë pris i Irakut. Pastaj foli Urwa, than o Urwa, e ti qka kishe dasht? Urwa ibn Zubejri tha, une kisha dasht, jo pushtet, jo t'jem sultan, e as t'jem pris, e as t'jem imam, kisha dash t'jem dietar. Dhe njerëzve t'ja mësoj fejnë, njerëzve t'ja spjegoj Kur'anin, njerëzve t'ja spjegoj sunetin, t'jem një hoq imam i këti ummeti. Pas një kohë, Allahu Azza wa Jall t'ja mësoj. Urwa ibn Zubejri, në mesin e gjithë historisë islame, është prej dietarve më të mëdhej të këti ummeti. Allahu Azza wa Jall i aplotsoj dëshiren. I treti, Abdul Malik ibn Marwani, than o Abdul Malik, e ti qka kishe dasht? Tha Mus'abi dashti që tjetë kryetar i Irakut, une jo, une kisha dasht edhe ma shumë. Qka don ti? Tha une kisha dasht jem halife i krejt muslimanve. Ja veç Irakun, une du ma shumë, edhe Irakun, edhe Mekken, edhe Medinën, edhe Taifin, edhe Shamin, edhe krejt vendet e muslimanve, unë t'jim halife i muslimanve. Në mesin e hulefave të mëdhej të ummetit islam, është pikrisht Abdul Malik ibn Marwani, Allahu ja mundësoj, dhe u bo halife i madhë. Arriti i katërti, Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu, djali i Omer ibn Khattabit radiallahu anhu, sahabi i daluar, shok i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, than o Abdullah, e ti çka kishe dasht? Nëse na bëhet neve pyetje një nga një, kur dalim te dera, ti çka kishe dasht? Ama sinqerisht, jo mi ja bo qefin vetvetes, e as mi ja bo qefin tjerve, e as mu kalzu pak që ne jave ne për dunjas se kemi gajlë. Sa prej trive ndoshta do kishin thonë, valla unë i kisha dasht 1 miliona, 2 miliona, 5 milion, e dikujnë do një vetur luksoze ma shtrejten, e dikujnë do një martes që shë andër, e dikujnë vila dhe palate, e dikujnë do një loj kryetarja, kryeministri, e dikujnë dhe dikujnë. Ama sinqerisht, Abdullah ibn Omeri tha,
pune kisha dasht një gjë, vetëm një gjë, cila është ajo, kisha dasht që Allahu Azza wa Jall të mi falë gjunahat. Kur gjë tjetër? Në këtë dunja, kur gjë tjetër, vetëm Allahu Azza wa Jall të mi falë gjunahat. Pas një kohë, edhaj që u po kretar, edhaj që u po mbret, edhaj që u po djetar, edhe gjithë ata tjere than, ah, si kur edhe ne t'ishim lut, dëshira ma e mirë, dëshira ma e madhe ishte e Abdullah ibn Omerit. Me t'i falë Allahu Azza wa Jall gjunahet, është fitorja ma e madhe, është arritja ma e madhe, nga se ti e shpëtuar në dunja dhe ti e shpëtuar në ahiret. A ka fitore më të madhe me dalë para Allahut Azza wa Jall pa gjunahe? E ata, sa gjunahe ka pas Abdullah ibn Omeri, edhe sa gjunahe kemi ne? Sa gjunahe ka pas Abdullah ibn Omeri, i cili është falë ditën dhe është falë natën, ka gjëru farz, ka gjëru në file, ka dhënë zekat, ka dhënë sadaka, ka bo ibadete, gjithë jetën e ka qenë shërbetor në rrugën Allah të zëvëgjel, dirti ma iman, Allahu të mi falë gjunahe, e ne ku jemi. Vetëm Allahu e di gjendjen tonë të mbrendshme, gjendjen tonë shpirtërore, andaj se cili prej neve, jo vetëm kur gabëm, jo vetëm kur gabëm, nga se nuk bëtë fjalë kur gabëm, Islamin amësoj edhe mirë kur të bëjmë, edhe mirë kur të bëjmë, të kërkëm falje të Allahu Azza wa Jall, se ku me ditë edhe atë mirë që e kemi bo, a e kemi bo mirë, dhe jo rasisht është prej sunetit pejgamberi sallallahu sallam pas namazeve obligative kur t'japim selam assalamu alaikum wa rahmetullah assalamu alaikum wa rahmetullah themi tri her astaghfirullah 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 po ne jemi fal nuk kemi bo ndë një gjuna edhe atë namazin që e kemi bo a kemi bo mirë themi astaghfirullah Allahu Azza wa Jall e do shumë këtë ibadet. Njeriu ma afër Allahut Azza wa Jall është kur njeriu është në sejtë. Para mendojeni mirë. Llogariteni mirë. Kur është njeriu në sejtë, është mas mirin këtë dunja. Ma mirë, ja ma mirë s'ka. Kur njeriu bie në sejtë edhe thotë Subhana Rabbiyal A'la. E në çdo rekat ne i bëjmë nga dy sejtë. Prej sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, në dërmjet dy sejgjdeve, është që ne themi, Rabbi gëfirli, Rabbi gëfirli. Për sëri, o Zotë mi falë gjunahet, o Zotë mi falë gjunahet. Po ne i kemi bot dy sejgjde, njëherë kemi ranë sejgjde, dhe jemi ngritë, prapë kemi bot sejgjde, po ma, ma mirë se ka që ku ka, edhe mirë kur të bëjmë. Dërmjet dy sejgjdeve është sunet që ne themi Rabbi gëfirli, Rabbi gëfirli kur të bëjmë mirë e kur të bëjmë keq kur të bëjmë keq s'ka fjallë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam i cili gjithë jetën e ti e pati në shërbim të fejsa Allahu Azza wa Jall ishte në Mekke i thiri i dhujtarët e torturuan, e akuzuan e talan e shpifën, i avron shokët, duke qenë në sejgjde, i avënduan plancin e devës në kokën e ti, e largun prej Mekke, shkej Medine, në Medine përjetoj sprovat të mdhaja, pat luftën e Bedrit, e luftën e Hudit, e luftën e Hendekut, e luftën e Hajberit, e gjitha ato akuzën nga munafikët, dhe erdhë momenti që pejgamberi s.a.s. pas 23 viteve, do të përfundon misionin e ti, Allahu jazbriti një sure, një sure të njohur edhe tha, Idha gja nësurullahi wal fat, kur të vjen dima Allahut edhe qlirimi, e qliroj Mekken, Idha gja nësurullahi wal fat,
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Dhe do t'i shohësht ti njerëzit që hinë në islam grupe, grupe, fise, fise. Në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem hinë në islam mbi 100,000 musliman. Kur t'i shohë që u realizu gjithë ky sukses i madh, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ti madhroje Allahun edhe ban istighfar. Pas gjithë të misionit të madh, pas gjithë kësaj thirrje të madhe, pas gjithë kësaj sakrifice të madhe, në fund çka? Në fund thuaj astaghfirullah. Çka mbetet për neve? Secili prej neve di vetë vetën, secili prej neve di gjendjen e vet, secili prej neve di zemrën e vet, secili prej neve di shpirtin e vet. Më mirë se ne gjendjen tonë e di Allahu Azza wa Jall. Andaj secili prej neve në këto net dhe në këto dit le të bar njët që për hirë të Allahut Azza wa Jall të ndryshon vetë vetën, të ndryshon gjendjen, të ndryshon jetën, nga se vetëm Allahu e di ne që jemi sonë të këtu ku do të jemi në Ramazanin tjetër. A do të ambrim edhe një Ramazan, a nuk do të ambrim. Sa vlezër edhe sa motra, sa prind, edhe sa gjyshe, edhe sa stërgjysh, edhe sa tri, edhe sa treja, i kemi për cilë brenda një viti, Allahu e di, edhe sa na ka ngell neve në jetën ton që ne tjetem, se cili prej neve sinqerisht, dhe t'i kthehet Allahut Azza wa Jall, me shprez që ta takojmë Allahun, ashtu si Allahu është i kënaqur. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të nëjë falë gjunahet tona, Allahu të nëjë pranon ibadetet tona, ashtu si që në ka bashku Allahu me këtë vend, Allahu me gjennetin e ti të në bashkon, amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Gjëmat një kërë që një kohë peshe, ka zëmë rrugën e dole të nga gollin. Gjire e hirë. Allahu Akbar. Elhamdulillahi rabbil alamin. من يشاء ويهدي من يشاء
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لولي حميد ألم يأتيكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان آباؤنا فأتونا بسلطان مبين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahman Ar-Rahim. Malik Yawm al-Din. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina al-sirat al-mustaqim. Samia Allahu liman hamida. Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واجعلنا ذريته هم الباقين، واجعلنا ذريته هم الباقين، وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين. ثم ورقنا الآخرين، وإن من شيعته
المستكبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Falim namazin e vitrit, inshallah. Duaja e kunutit bëhet para rukës. Keni kujdes, duaja e kunutit bëhet para seminar në rukës. Bëhet me zotë për imamin, inshallah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء
واسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونعادي من يكفرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى
الأعلى. اللهم ربنا تقبل منا، ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وتلاوتنا ودعاءنا، إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.